Ju përshëndes të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se vini në përballje. Ditën e sotme do të kthehemi 2 vite pas, duke risjell në vëmendje ngjarjen e rëndë, agresionin rus në Ukrainë, por patjetër duke patur në vëmendje edhe mënyrën se si kanë rrjedhur ngjarjet përgjatë këtyre 2 viteve. Nesër mbahet samiti i Ukrainës në Tiranën zyrtare, teksa mbrëmjen e sotme pritet që të mbërri dhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Për të kuptuar më shumë çfarë do thotë kjo, patjetër çfarë po ndodh sot në Ukrainë, pse u zgjodh Tirana dhe cili është roli i Shqipërisë në të gjitha ato që ka ndodhur në Ukrainë, un kam kënaqësinë që në studio të jem me zotin Gazmend Agaj. Ju përshëndes, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit dhe kënaqësi të jem me ftuar. Pas pak çastesh do të kem mundësi që të jemi edhe me një shtetase ukrainase, Marina Genkina, jo është larguar në fakt nga Ukraina më njëherë pas agresionit të rus. Do të kemi mundësi që të marrim edhe rrëfimet e saj për jetimet, gjithçka po ndodh me jetën e saj tani më në Shqipëri për më shumë se 2 vite. Njëherë është dhe me zotin Bashkim Buxhovi, njëherë është edhe ai shtetas shqiptar që ka jetuar për 35 vite në Ukrainë, megjithse tani më është zhvendosur në Suedi. Pa humbur kohë, do të ndalem tani më me zotin Agaj për të marrë një koment parë për samitin që do të nisë ditën e nesërme, pse është zgjedhur Tirana në gjykimin tuaj, edhe sa e rëndësishme është kjo për Shqipërinë? Mbajtja e samitit për Ukrainë me liderët e Ballkanit që do të nisë nesër në kryeqytetin shqiptar është një vërtet një ngjarje shumë e rëndësishme për Shqipërinë në radhë të parë, por edhe për botën. Pse është zgjedhur Tirana? Merit të madhe këtu ka kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe qeveria shqiptare që gjithmonë ka qenë mbështetje të plotë të Ukrainës dhe kundër pushtimit të Rusisë për Ukrainën. Qeveria shqiptare gjithmonë ka qenë mbështetje për Ukrainën edhe në samitet që janë organizuar në Organizatën e Kombeve të Bashkuar, po edhe me vizitat që ka kryer kryeministri shqiptar në Ukrainë apo komunikimin e përhershëm që ka pasur me presidentin Ukrainës Zelensky. Fakti që ky samit organizohet pas 2 vitesh pushtim të Ukrainës nga Rusia ka një domethënie shumë të madhe për vetë faktin që me liderët e Ballkanit të jepet një mesazh i qartë që nuk jemi për luftë, po jemi për paqe. Pra, për të pasur një paqe në Ukrainë, për të pasur një paqe në Europë dhe sidomos në Ballkan. Para Ukraina do të kishte organizuar zgjedhje të rregullta parlamentare nëse nuk do të ishte në gjendje lufte në tetor të vitit kaluar dhe pas pak do të organizonte edhe zgjedhje të rregullta presidenciale nëse nuk do të ishte në gjendje lufte, që ato kanë ligjin e luftës që nuk organizojnë zgjedhje në raste kur është vendi përfshirë në luftë. Lufta ka vazhduar, ndoshta jo me atë intensitetin që ka qenë në fillimet fare, por në zonat të saktuara vazhdon të ketë goditje pra të herpasheshme nga Rusia, pra kundrejt vendstrehimeve apo qyteteve që janë më së shumti në lindje të Ukrainës, por edhe në juglindje të vendit, pra duke përjashtuar pjesën e perëndimore. Nga informacionet që ju keni, më keni thënë se keni qenë pak ditë më parë në Beograd, unë para pak ditësh, po, para pak ditësh u thova për një takim pune në Beograd dhe ku ishin edhe përfaqësues të vendeve të ndryshme dhe një përfaqësues nga organizata e shoqërisë civile nga Ukraina dhe gjatë bisedave që zhvillova me të Olga, po më tregonte ajo jetonte vetë kuptohet në Varshavë të Polonisë dhe familja e saj jetonte në Lviv. Po më tregonte që jeta në Kiev, që është kryeqyteti, është një jetë normale, ku çdo gjë, aktiviteti ekonomik apo edhe bizneset punojnë. Njerëzit jetojnë normal jetën, përveç momenteve kur kanë sinjale për ndonjë sulm të papritur nga Rusia. Po ashtu edhe Lvivi, që ka qenë gjithmonë një zonë më e qetë dhe pa sulme, me sulme shumë të rralla nga Rusia, varet nga, nuk po themë Lvivi qyteti, qytet, por edhe zona që rrethojnë pra fshatra, se më tepër vazhdojnë të sulmojnë fshatra që rrethojnë qytete dhe jo qyteti direkt, dhe më thonë metropoli. Unë u habita, sepse gjithmonë është përshtypja që lufta vazhdojnë, vendi është i përfshirë totalisht në luftë dhe atje nuk ka jetë normale.
Atje ka jetë normale. Ka jetë normale. Jetë normale me atë frikën që kanë pra nga sulmet e pasershme, por që njerëzit bëjnë jetë normale, dërgojnë fëmijët në shkollë, bëjnë pazare, dalin nëpër kafene, restorante, bëjnë xhiro, pra është po them për Kievin, Lvivin dhe qytetet që janë perëndim. Ndërkohë që situata më vështirë vazhdon të jetë akoma pra në lindjet të Ukrainës, në qytetet Donetsk apo Sumi që shumë i sulmuar apo dhe Chernihiv. Duke futur këtu dhe Herson që natyrisht është një qytet i çliruar nga forcat ukrainase, edhe pse ishte i pushtuar para pak kohësh nga forcat ruse, por dhe aty është një jetë e pasigurt, ndoshta nuk është jeta e njëjtë siç bëhet në Kiev apo Lviv apo qytete tjera që janë perëndim të Ukrainës. Megjithatë ka shumë qytetar të Ukrainës që e kanë braktisur vendin apo jo. Çfarë ndodh në të vërtetë me tani informacionet që ju keni? Edhe pse ata që vijojnë qëndrojnë aty, pra si e përballojnë të gjithë presionin, frikën edhe problematikat? Ato në fakt meshkujt janë të gjithë qëndrojnë në Ukrainë, nuk janë të larguar. Një pjesë e tyre janë në front të luftës. Ndërkohë që pjesa tjetër e familjes që përfshihen pra bashortet e tyre apo edhe fëmijët janë të larguar, kush shumica janë në Poloni, është më afër në kufi, në Varshavë apo në qytete tjera, apo edhe në shtetet tjera. Si Francë, Gjermani që janë larguar, për vetë faktin që nuk e kanë atë jetën si që kanë pasur më përpara, dhe aktivitetin e tyre të punës, së normale që vazhdo, që ka qenë më përpara. Ndoshta dhe nga e frika e sulmeve për të mbrojtër fëmijët dhe familjen e ka ndodhur që ato janë larguar, po aty ka lëvizje, ato janë larguar, po edhe lejohen të shkojnë, edhe pse nuk punon linja ajrore, pra udhtojnë pra me anë të trenave nga Kievi në Lviv apo qytete tjera apo në Varshavë, dhe pastaj në shtete tjera pra udhtojnë në linja ajrore. Ne kemi shumë ukrainas që vinë në Shqipëri, kanë ardhur gjithmonë dhe vinë akoma për pushime, por edhe ukrainas që janë strehuar dhe shteti shqiptar ka bërë pra për të mbajtur këtu deri në momentin që do ketë një paqe, do të marrë lufta. Mirë, dua t'ju uroj më njëherë mirëseardhjen Marina Genkina, siç anoncova edhe në nisje në fakt, e kam në një komunikim Skype në këtë moment e një shtetase ukrainase, e cila prej 2 vitesh tani më jeton në Shqipëri, në Tiranë. Marina, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Atëherë, e nisim me një rrëfim të lutem, tuaj, personal. Ju më thate dhe më herët se në datë 10 mars vitit 2022 jeni gjendur në Shqipëri pikërisht për shkak të asaj që ndodhi në Ukrainë, për 10 ditë keni qëndruar në Bodrume, më pas 4 ditë në rrugë. Më ndaj pak nga përjetimet e tua të asaj kohe. Kur isha në qyteti? Po, kur isha në Ukrainë. Po, kur isha në Ukrainë që 10 ditë e parë, unë dhe më djali im isha në Bodrum gjithë ditë e zënate, sepse qyteti im është shumë afër me kufiri më Rusi, është 20 km, është Kharkiv. Roketë është, qyteti ishte bombarduar gjithmonë, çdo 5 minuta. Çdo 5 minuta kishte bombardime dhe ju për 10 ditë qëndruat në Bodrum. Nuk kishim pushim në këtë moment, në fillim nuk kishim pushim nga raketë, nga bombardimi. Sa vjeç ishte djali juaj në atë kohë, se ma tha që nisje që ishit bashkë me djalin dhe qëndronit me të, dhe në cilin qytet konkretisht, nëse mund ma përsërisë është dhe njerë të lutem? Në Kharkiv. Djali juaj, sa vjeç ishte? Në këtë moment, në atje ishte 12 vjet, tani është 14 vjeç. 14 vjeç. E qartë. Më pas, si arritët në Shqipëri? Më tregoni pak për udhtimin edhe për rrugëtimin në të njëjtën kohë. Edhe pse Shqipëria? Kishit njohje këtu? O, kjo rruga ishte shumë vështirë. Pse u ardhëna në Shqipëri, sepse kam motra këtu, ajo jeton këtu 12 vjeç. E pa tjetër është më mirë kur ke stres të madh, të ri me familje. Edhe rruga ishte shumë vështirë, sepse ishte shumë vështirë dhe vjen në stacionit trenit, sepse nuk kam punuar të këti asgjë, sepse shumë më bombardimi, nuk ishte si qyfë kjo petrol për makinë, që nuk mund të vjen. Edhe pastaj, ta shumë njerës ishte në stacionit trenit, që ne presim 14 orë, pa bukë, pa shkojnë e banjë më falë, dhe vetëm pak pi ujë i që nuk mund të levit, vetëm të gjithë presen që mund të shkojnë në treni. Atëre, kuptova qartë, ju keni ardhur me tren nga Ukraina deri ku? Deri Lviv, në Ukrainë, është 18 orë në tren,
pastaj në Poloni me autobus. Jo, me makinë, me makinë. Ka ndihmuar du gazetar shqiptar për mua dhe për djalin. Dhe pastaj avionin, që është ka marrë kjo 4 ditë. Nga Polonia në Shqipëri? Po, që zakonisht nga Harkiv deri Tiranë është 2 gjysmë ore në avionin. Nuk kur ishte mirë pa luftë. E tani ka marrë 4 ditë. Eksperiencë shumë e vështirë, besoj. Po, shumë. Me gjitha të tani, nuk e di, si e gjendur në Shqipëri, si është jeta jote dhe djalit tëndë për gjatë këtyre 2 viteve? Tani është mirë, ne pëlqen Shqipëri, është natur shumë bukur, është njerëz shumë i mirë, shumë miqësore, edhe për me, për mua, edhe për djale, ai këtu shkon në shkollë. E qartë, më bëhet shumë qefi, më bëhet shumë qefi, të lutem më qëndro në linë, do të kemi mundësi që të diskutojmë sërish edhe për atë që po ndodh tani më në Ukrainë. Dua t'ju uroj dhe njëherë mirëseardhjen Zotit Bashkim Buxhovja, ai është shkrimtar, shqiptar i Kosovës, që për plot 35 vite ka jetuar në Ukrainë, megjithëse në këto momente ndodhet në Suedi, edhe jeton pikërisht atje. Përshëndetje edhe njëherë Zoti Buxhovi, patjetër do doja që edhe ju të ndanit eksperiencën tuaj me ne, pse lat Ukrainën si ishin ato ditët e fundit në agresionin rus. Ju përshëndes. Unë nuk po ju shoh juve, por po përpiqem. Ne ju shohim që kështu shumë mirë mund të ndani më njëherë eksperiencën edhe gjithçka doni të ndani me ne. Okej. Unë kam shkuar në Ukrainë që nga viti 92. Edhe aty në momentin kur është shpërndar Bashkimi Sovjetik, Ukraina me ndërmbësimin e Amerikës edhe Bashkimit Sovjetik nënshkruajti dokumentin për largimin e armatimit radioaktiv, që më thonë, lirimin e Ukrainës nga armët bërthamore. Kështu që garanti ishte Amerika me gjithë Rusin. Mirë po, Rusia le që nuk është garant, po edhe e sulmoj, si që po shifni edhe vetë tash momentin që shka ndodhë që 2 vite, ka sulmuar direkt. Do më thonë, Amerika si garant, duhej pa tjetër që të ndimon të Ukrajinës, mirë po edhe Evropa po ndimon të në kohën. Që 2 vjetë mendimin e Amerikës edhe Evropës, Ukrajina po i bën balë, kësaj farë superfërqie. Në fillim ishte superfërqie madhe, mirë po, Ukrajina ja bëni rezistencë të madhe, mendimin e përëndimit, kuptohet, dhe tash, besoj që nuk di, unë jam pesimist, besoj që të të kryo kjo pun atë shpejt, kjo luft, sepse municioni shka ku i njareve në Amerika tje, ta republikanët, po blokojnë e vendimin e paketin e ndimave të ndaj Ukrajinës. Dhe kështu që predat e Ukrajinës për artilleri mungojnë shumë. Edhe në munges predave, Rusia ka pëllu në ofanziv dhe përfilon me i marë ka disa fshatme. E kuptoj, Zoti Buxhovi, ju kur dhe si e morët vendimin për ti kur nga Ukrajina? Kur dhe si? Me një herë mbas luftës e morët vendimin për ti kur nga Ukrajina. Ishte situate vështirë? Shumë e vështirë, sepse qyteti Vyshgorod 10 km për Kijevit, u shishin helikopterat, 34 helikoptera erdhen e janisën me zbarku ushtarët. Edhe Ukraina me ato stingera, s'ka pas armatim farë. Me stingerat Amerikës ja rëzoj disë 3 helikoptera, mbojnë mandunë e fort mirë, ja ka rëzu 3, ata tjerë të kure panë që po jarëzojnë helikopterat ikën, i zbërku në ta ushtarë, diku ku kanë mujtë, tenkat, aradham e disa kilometra me tenka, kështë ishte futveç në Ukrajinë ka Belorusia. Edhe kështu që Ukrajina i rëzoj urat, uren ku kanë hy, edhe uren për mbardhë me hynë në Kiev. Në Kiev. I rëzoj 2 urat edhe ata meten me kretë kolonën në mes, si në kurth. Edhe Ukrajina ti ka pritë me qato armatim shka kishte i boni, që shme dhonë, që të poplit bërbati ka bua. Si menagjonit, ku qëndronit ju kur kishte sulme, bombardime dhe situatat vështira? Ku qëndronit? Që ndoshem Kiev,
Kiev, por nga të Vyshgorodit është periferia e Kievit, është fillimi i Kievit, në këtë anë ka kanë sulmu ata rusë. Edhe ata nga të qytetit Burqa, diku aty afër është një farë aeroporti, aeroporti ku kanë llogaritur rusë me zbarku me aeroplane, me zbarku armatimin e tyre dhe ushtarë të kret, me fshi Kievin për tritje që shkanë llogaritur ata. Mirë po, nuk ju dul sepse disa trima patriot Ukrainas, ushtar, e kuptuan këtë trik që ku kam qëllimin Rusia edhe e prishën aerodromin. E bombarduan krejt aerodromin e prishën. Por mësë mujtë me zbarku aeroplanet rusë. Kështu që Rusia nuk kishte mundësi me zbarku më ushtar, es me armatimin me siel në Ukrainë, që ato shka jenë futën kur, thia prishi krejt Ukraina, edhe e ma shkurtimisht pësoj disat në këtë luft, në frontin, në këtë frontin verior. Mandej, ajo sulmoj edhe nga Lindja, aty i fshiu krejt ato pjesën, Donbas, Donetsk, Mariupolin e fshiu, e bombardoj Mariupolin e ka bu për botë, dhe më thonë, Mariupolin si qasë, është vetën me Gërmada, e është qytet shumë i madhë bregdetarë. E kanë prish krejt. Edhe qëto zonet kanë marrë, mandejn nga jugu e fshinin edhe Hersonin. E qajnë. Zotë Buxhovi, ju keni familjarë që janë sot në Ukrajinë? Familjarë? Ta thëmë. E kom vetëm... Jo, se vajzë jemi shpërgullë të gjithë. Pra, jeni larguar që të gjithë. Në fakt, duat të pyesja, pasi tani duat të dalim për situatën aktuale që është në Ukrajinë. 2 vjetë në agresionin rusë, qëfar të dhëna shkeni ju, qëfar ndodhë sot atje, si jetohet, cilët janë qytetarët që kanë betur? Po, simë une për shdo djetë për cilë dhe televizionin e Ukrajinës kanale, të dhe të rusi se krej se i di një gjukës fort mirë, edhe ma detalisht i kom marë shënimet të nbi gjdo humbi që ka pasë Rusia edhe Ukrajina. Ukrajina nuk i kanë dhëmë të dhanët për shka që mos mi poplin, mos mi edhe ashtu kështu ata në depresion, mos mi shqetsu poplin. Mirë po, të dhanët e Rusis humbjet, vetëm për 2 muaj, para 2 muaj i ka pasë 360.000 ushtarë të vrarë. Për 2 muaj ka vrarë edhe 40.000. Dhe më thënë, ka përcuj shumën 400.000 ushtarë Rusia i ka lanë si mas të dhanave të shtabit ushtarak të Rus-Ukrajinës. Shtabit ushtarak kryesor i Ukrajinës i jep të dhanë për mës televizor. Edhe unë i kom përcuj dhe regullisht. Ata për shdo ditë tashkove të fundit ka 1.800-1.900 ushtarë për i lojnë në fush beteja. Rusët. A Ukrajina 1.67 herë ma pak. Diku. Në qëfë se rust, mbranda ditës pëjlojnë ka 801.000, Ukrajina pa 10.100 që aty dika. Si shifra se Ukrajina nuk pëjtë rëgonë. Mirë, duat kalu edhe pak tek Marina në këto momente, për të pyetur edhe atët cilët mund të jenë pjesëtarët e familjes të afërmit e saj që mund të kenë betur në Ukrajinë. Ka Marina këtë afërm që jetojnë sot në Ukrajinë, apo thuaj se të gjithë janë zhvendosur? E zë prindere time, e zë vlajme familja, janë në akoma të gjithë në Kharkiv, vlajim është kirurg dhe i shpeton jetës si ushtarak si civile. Epse ne unë poshohë vlajme gjdo ditë, gjithmonë, kur u zgjova shohë qëfar është në qytetim, qëfar është në Ukrajinë. Qëfar thot vlaj? A i është në kontaktë drejt për drejt me shumë persona që mund të ke nevoj për ta, se mund të plagose, mund të lëndohen. Si është situata? Cilat janë rëfimet e vlajtë të ndës? A i flet që a i ka parë sa shumë, nuk është rëndikëshë, të mërshme, sepse shkur vjenë njerëzit dhe ushtarake dhe pas minas, pas raketat, është shumë vështirë e zëshohë, por a i punon. Punon se ato mision ka zgjedhur edhe pa tjetër është shumë i bukur. Po duat të të pyes, si vion jeta në Ukrajinë, të paktën me atër që të thonë? Si tani është jeta? Si është jeta? Po, si jetohet sot në Ukrajinë, si jeton një qytetarë? Tani jeta në Ukrajinë është gjithmonë risk, gjithmonë, sepse ti nuk i di kur do vjen raketa. Për shembul në Kharkiv, raketa vjen për 20 sekund nga Rusi. E ti nuk ja koha për shkojnë në Bodrum, për shembo. Sepse në filim vjen raketa dhe pas taj sirena.
Për 40 sekonda? Po, sepse është afër Belgorod, është qytetë në Rusi, nga Belgorod vjen raketa për 40 sekonda. E kuptoj. Si mbrohen njerëzit, ku qëndrojnë për të ruajtur në një lloj mënyre? Zakonisht kush tani jeton në Kharkiv, ata kanë pranuar kjo situatë. E mendojnë, ti do të jetë fati, okej. Sepse ti ose pranon kjo situatë, ose ti iku. Po, si për shembull, unë kuptova që nuk dua kjo risk për djalin. Morë djalin, i tani jam këtu në Shqipëri. Ndërsa pjesa tjetër që kam betur ati e thua ti, është çdo ditë duke luajtur në një lloj mënyre me fatin, edhe thonë se si tjetë e shkruar, është një shprehje që e kemi edhe në shqiptarët. Po, është vërtet që si do të jetë fati, sepse është, kur unë gjithmonë flasë që është mjaft një raketë, një raketë, ja, e nuk është jetë. E kuptoj, e kuptoj. Gazi, kemi mbledhur mjaftueshëm, po themi, edhe për jetime, që patjetër janë të vështira, për te asaj që mund themi që vjen jeta në Ukrainë, jetohet, po frika duket se është shumë evidente, çdo ditë në luftë edhe në lojë me fatin, që në këtë rast fati është jeta e njeriut. Ato në rast të sulmesh që marrin sinjal, kanë vend strehimet e veta, që jo gjithmonë... Po, 40 sekonda, tha Marina. Po, mund të shkojnë aty, edhe nëse ndodhë diçka natën, kur janë e gjumë, është prapë akoma më e vështirë. Po, unë po flisrim pak më përpara për qytetet ndryshme. Pra, në lindje kuptohet që sulmet janë më të shpeshta dhe rreziku është më i madh. Ndërsa në pjesën perëndimore, apo në Kiev, rreziku ndoshta është pak jo aq i madh, pra sa mund të jetë në qytetet lindjes ku ka synim dhe Rusia. Unë do ndalesha pak tani fakti që dy vite luftë dhe ne do të kemi zgjedhje presidenciale me 17 mars në Rusi, ku Vladimir Putin kandidon sërishti vetëm dhe patjetër do të fitojë këto zgjedhje, as i mision ndërkombëtar vëzhgimi nuk ka pranuar që të dërgojë vëzhgues për të vëzhguar këto zgjedhje. Dhe fakti që ai do të jetë në një mandat tjetër si president i Federatës Ruse nënkupton që ka qëllim që lufta të vazhdojë, domethënë mos të heqë dorë nga lufta, po të jetë për bisedime paqe. Dhe kjo do të jetë pak më e vështirë edhe për perëndimin apo liderët e vendeve perëndimore të mëdha për të pasur një diskutim për paqe me Rusinë në këto situatë që ndodhet pra Ukraina apo dhe Rusia. Po edhe paralele në një lloj mënyre se agresioni nuk ka gjasa të përfundojë së shpejti, duke patur parasysh se kemi një rikonfirmim të Putin. Është fakti që ai pranoi të kandidojë dhe do të kemi një konfirmim të Putin si president, do të thotë pra që ai do të vazhdojë, do të jetë vetë pra president, nuk do të ketë dikë tjetër nga partia e tij pra që tjetër pra në udhëheqje të Federatës Ruse. Pra lufta do të vazhdojë, se si do të vazhdojë me intensitet më të lartë, më të ulët apo do të qëndrojë siç është tani, por duket në shumë largë bisedimet për paqe. Dhe samiti i Tiranës është vërtet një mesazh shumë i qartë i fortë nga liderët e Ballkanit që do të mbledhen në Tiranë për Rusinë, pra për të pasur paqe dhe jo luftë. Lufta prodhon, pra nuk vriten vetëm ushtarët luftëtarë që janë në frontin e luftës. Lufta ka prodhuar gjithmonë viktima të pafajshëm, fëmijë, gra, pra po të shikojmë në Ukrainë, pjesa e madhe janë njerëz pafajshëm që janë dëvrar, por dëmtimet patjetër që ka pasur edhe nga forcat ruse, siç e përmendi zotëria dhe vazhdon edhe edhe pse lajmet më herë janë shumë kontradiktore për të besuar tek lajmet që mund t'japi media ruse në situatën e luftës pra që po zhvillon në Ukrainë. E kuptoj. Ne kemi 2 vite që her pas here përpiqemi të bëjmë parashikime, paralajmërime për përfundimin e luftës, duke ju vënë të tjera sanksione Rusisë do të tërhiqet me këtë lëvizje që ka ardhur nga SBA-t, do vi fundi. Në të vërtetë unë dua ta bëj sërish këtë pyetje se është e pashmangshme në një lloj mënyre. Parashikimet për luftën janë gjithmonë nuk mund parashikosh kur luftën. Dhe them gjithmonë që nëse nis një konflikt, mirë është që mos nisi fare, nëse nisë shumë vështirë për ta ndalur dhe nuk e din kur kozgjatjen sa do të zgjas pra konflikti. Pra luftrat ne kemi pasur, janë eksperienca që ne e dim, domethënë botërisht që kur nis një konflikt zgjat me vite. 2 vite, mund zgjasi 3-4, sidomos tani që për Ukraina është një pikë strategjike në Europë dhe fakti që Rusia nuk donë që ta ndërsohet as të NATO, as të Bashkimin Evropian, sepse lufta nisi për këtë fakt, domethënë në momentin që
ishte presidenti që u urëzua nga protestuesit Janukovic, e anulloi pra marrëveshjen e asocimit për në Bashkimin Evropian, aty nisi pra rëzimi i tij pra me protesta dhe zgjedhje të reja dhe më pas domethënë kur u zgjodh president Poroshenko, nisi pastaj aneksimi i Krimes dhe më pas pra konflikti në lindjet e Ukrainës. Zoti Buxhovi, në fakt edhe ju ishit thuajse në të njëjtën linjë që duket sikur fundi i këtij agresioni dhe kësaj lufta është largë, apo jo? Edhe një 2-3 vjetë, zbesoj që përfundon, sepse krejtë Rusia ka humbë krejtë autoritetin në botë, edhe s'ka kur farë shansa për mo me këthyjet farë, më thonë, Putini, personalisht Putini është i gjikum në Hagë atje si kriminal i luftë. Ai nuk ka shansa për mu kthy botës. Prandaj ai shkon deri në fund. Me luftë s'ka zgjidhje tjetër. Evropa ka pas që s'ka kur fare shansa më marr vesh me u kuptu me Putinin, prandaj po din fort mirë u kthy, po ja ka shtu ndihmat Ukrainës shumë. Unë sa kam qenë në Ukrainë po ju tregoj një libër e kom shkru autobiografin time prej shpërnguljes në Ukrajin e deri në vitin 2007, kër është ba revolucioni oranjë në Ukrajin, kër ka fitu Yushchenko në zgjidhjet e lira, për krahu demokratik ka fitu. Edhe kom shkru këtë libër jetra në tri botra. Unë kom jetuar në Perëndim, në Bashkimin Sovjetik kyshej këtu, edhe poshtë jug, ne. Si simbolik, si shenjë simbolik. E kjo është autobiografia ime edhe këtë jeta si kom jetu në Ukrajinë, qka kom përjetuar atje. Mirë po, du t'a shkruj pjesën e dytë nga 2007 dhe në 2004, në 5 sa do të qatë nuk di. Që do t'keni shumë pa tjetër për thënë. Marina, unë dua një koment fundit nga na juaj për t'kuptuar. Që nga mbërritja jote në Shqipërisë bashku me djalin tëndë, ti je kujdesur për veten dhe për djalin në mënyrë private, për mes të afërmve të tu, apo ka patur edhe institucione, po themi përfaqësues të shtetit, apo të qeverisë që të kanë ndihmuar në këtë rrugtim, këtu në Shqipëri? Faktikisht, unë jetë vetëm, e vetëm motëm i kanë ndihmuar, por faleminderit për Shqipëri që djalin mund të shkon në shkollë, pa probleme, ne mund të jetojmë këtu. Jeta është e bukur këtu? Dua të të pyes, në fakt të pyet edhe pak më herët që njerëzit të duken pozitiv, ti gjendesh mirë, po djali? Njerëz është shumë miqësorë, më pëlqen kjo këtu, më pëlqen shumë kjo të poha, moti se është shumë u djel në dimër, për mua nga Harkeve është shumë që diqme, për pëlqen. E kuptoj, mua më bëzë shumë qefi që ti e gjendur kaq mirë në Shqipëri dhe shpresoj pa tjetër që së bashku me djalin të kesh një qetë, një jetë sa më të qetë edhe të lumtur. Faleminderit shumë që ishe me ne. Mirë të ruajtë e shikues, në të momentë unë duhet ndalem në faks edhe tek roli që ka patur Shqipëria, ne thamë se përmes eksperiencës së Marinës, shqiptarët janë njerëz shumë pozitive dhe janë gjendur asaj shumë afër, po pa tjetër duaj që të prekim në të momente samitin, edhe institucionet shqiptare si janë pozicionuar ato në kratë Ukrajinës. Gazetia the në fakt se është një rol shumë i rëndësishëm që ndërmerë Shqipëria. Pse u zgjodh Tirana? Pse u zgjodh Tirana? Mund të ishte zgjedhur ndonjë kryeqytet i Ballkanit perëndimor. Gjithmonë Zelenski ka dalë në disa deklarimet e tij që lufta në Ukrainë mund të shtrihet në Ballkan. Ndërkohë që pse u zgjodh Tirana? Tirana u zgjodh se unë thash që në fillim që me një iniciativë të qeverisë shqiptare, të kryeministit Rama, për të bërë gjërat të mëdha. Para pak ditësh Rama i dërgoi letër sekretarit amerikan për të organizuar samitin e NATO-s 2027. Kjo është një lajm shumë i mirë për Shqipërinë, sepse vjen në qendër të botës, por samiti për Ukrainën mund të jetë një nga ngjarjet më të rëndësishme të vitit për Shqipërinë. Që të mbledhësh liderat e Ballkanit dhe të vi presidenti Ukrainës për herë të parë në Tiranë. Sa njëherë do të ketë një mesazh i qartë për Rusinë në prag të zgjedhjeve që do të ketë në mars, mesazh i qartë për që ne do të jemi pra gjithmonë në mbrojtje të Ukrainës, të sovranitetit të ukrainasve dhe kundër agresionit rus në Ukrainë. Zoti Buxhovi, për ju pse u zgjodh Tirana? Për të mbajtur samitin?
Tirana? Pse u zgjodh? Po me siguri si, më thonë si vend ne ma shumë neutral, as ka lindje, as ka përëndimi. Në jugë kanë zgjedhë Tiranën, sepse Tirana e zona jugore është shumë në rrezik, sepse propagojë, ato farës, për thonë, shërbimës sekrete ruse punojnë gjithka, ato edhe në Kosovë janë shumë, e në Shqipëri, edhe në shtetet tjera, ku ta diu Macedonia, Malzi, janë shumë për, kanë disinjone të përhapuna, që më thonë, për punojnë. Edhe kështu që ato mundën me ndez luft, apo, që më thonë, vatrat e reja. E kush është vatrat e reja ma, që tash në problematike Kosova? Për shemë, Kosovë mundën me dhez luftën për mes Serbisë atje në veri. Mirë po, përëndimi nuk lejon këtë punë. Pra ndaj e kanë bo që në Tirana të jetë si një farë qendër, një farë vend takimi ku mund të takon. Pa patur asë ndoj problematike dhe konflikt interesa. Shumë ju falenderoj shumë, zoti Buxhovi, që ishit me mua në këtë komunikim të drejt për drejt. Falenderit për gjitha informacionet që ndatë me ne. Gazet do të bëllim së bashku, qëfar prisni nga dita e nesërme? Unë besoj që në mbritjen e Zelenski sot në Tiran, edhe për shqiptarët do tjetë një ndjesi, dhe më thënë, e mirë për të pritur një president heron, fakt që kam mbrojtur vëndin e ti dhe është në një vend pra konflikt me Rusin, por dhe takimet nesër dhe në dy ditë që do tjetë samitin e Tiran me liderët e Balkanit, do të përcjellen shumë çështje, do të dërgohen shumë mesazhe të qarta, që përveç pra të stabilitetit dhe të paqes në Ukrainë, por edhe mos shpërndarje të luftës për te i teritorit Ukrajinës, ndoshtë Afrika dhe në Balkanin për endimora, po vëndët tjera që rrethojnë pra Ukrajinën. Pra, një mesazh i qartë që lufta mos të përhapet më te. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishe në studio. Në ruar të rishikues, unë dua t'ju falenderoj dhe juve për vëmendjen, përballje përfundon këtu. Faleminderit dhe mirupafshim.